faqu me vetë vetën, është mu pëmdhimet populli ime dhe vetja, pse kemi mri deri këtu, besoni, unë nuk e kom planë sonte me folë shumë, po ju premtoj që përgjegje kanë me marrë shumë shpejt, kanë me qenë të dhimbshme, për shkak se... Për të një dhimbshme, zotë gjinin, që ka lëndoni, si deri me tani ma dhimbshme, se masat nuk ka. Shiko, jemi duke përjetu të dhimbshmen, po jemi të pavedishëm. Po parlamrojnë gjërat të rona, si mund nabim për shkak së dështimit? Për çdo njëri racional, për çdo njëri racional, pavarësisht a është 18 vjeqar, a është 70 vjeqar, me pa Kosovën nën sankcione, është skajshëm e dhimshme, është skajshëm e dhimshme, pa qenë kur agresor, tu qenë një vend i vogël, që ka dalë, si që quin për shumë vendet Balkanit, e kanë quin një lindje dhimshme, e mundimshme, një shtetë që o bo me shumë muni, edhe një shtetë që o bo me ndihmene këtë botës demokratike, prej Japonis dheri në Kanada, me kryesor shtetë dhe bashkumet Amerikës, edhe me mërin një pozit që gjitha këto shtete, me dhe nuk jeni normal, nuk jeni racional. Kjo është pjesa e parë e dhimshme. Mirë po e dhimshme ka me qenë kur të kuptohet që krejt ajo që thash unë që është servu, që përëndimi po nashtyn me bo marrëveshje me Serbin për hirtë Serbisë, që përëndimi po dënë me i bo favore vuqicit e me na dëmtu neve, e tjera, tjera. Zotë i gjinim. Kur të kuptohet sa gabim kanë qenë, ka me qenë shumë e dhimshme, përshkak se nuk janë papasoja, nuk jemi duke e bo një detyrë shtëpije, që mui me shky fletën edhe me e bo përsparit. Për flisni të dhimshme dhe pasoja,